Vjojmë aty ku e lam me Ilirin përsa i përket zhvillimeve politike në Maqedoninë e Veriut edhe për zgjedhjes së presidentes së re. Ne do të jemi me një analist nga Maqedonia e Veriut komunikim të drejtë për drejtë me zotin Naser Selmani, kemi pasur dhe në të kaluarën në dita jonë. Mirëmëngjes zoti Selmani. Mirëmëngjes. Si jemi bashkë edhe për të ne po përpiqemi të kuptojmë pak më shumë për sa i takon edhe presidentes së re të zgjedhur Maqedoninë e Veriut, deklaratat e saj, deri diku të pritshme në fakt, sepse ajo i kishte shpallur dhe në programin e saj, por që ajo që ka bërë më tepër, le të themi, ka vrarë dhe veshët edhe të Bashkimit Evropian është ky fakti që me sa duket ajo e quan Maqedoninë e Veriut Maqedoni. Për ju atje në vendin tuaj ishin të pritshme këto lloj reagimesh? Po, ka qenë e pritshme sepse gjatë fushatës elektorale ka bërë këtë premtim me elektoratit Maqedon. Mendoj se nuk është sjellje serioze, sepse zonja Davkova dhe gjithë establishmenti politik i VMR-n se dinë se pa respektimin e marrëveshjes së Prespës, me të cilën Maqedonia e ndroi emrin dhe u bë antare NATO-s, Maqedonia nuk ka perspektivë të mirë në këtë rajon dhe në përgjithësi. Por megjithatë unë nuk besoj se kjo është politika afatgjate e VMR-s. Kjo është një periudhë adaptimi prej asaj euforie elektorale në një realitet politik. Unë mendoj se në të ardhmen edhe zonja Davkova edhe drejtues tjerë të VMR-s dhe PMN-s do esullohen dhe do zbatojnë politika realiste, sepse për ndryshe Maqedonia nuk mund të përparoj asë në drejtim të integrimit me Bashkimin Evropian, asë të zhvillohet si shtet stabil në këtë rajon shumë fragil. Dhe që ne shikojmë të ndërkohë edhe reagimin e kryeministrit grek që ka qenë më një hershëm, por edhe i Bashkimit Evropian, von der Leyen gjithashtu është shprehur që duhet zbatuar marrëveshja e Prespës. Pra duket një çështje delikate, edhe pse e thon kështu si ndoshta pak nxitim të fokus për ta kuptuar, për ta kuptuar edhe më mirë se bëhet fjalë për taktizim. Nëse janë serioz në këtë që duket se bëjnë, atëherë Maqedonia me një notë diplomatike mund të shfuqizoj marrëveshjen, të njoftoj Greqinë se të rihiqet nga marrëveshja. A mund ta bëj këtë? Po këtë nuk e bëjnë. Prandaj them se është një lloj. Po kjo do të kishte pasoja të rënda zoti Selmani apo jo? Po sigurisht që do kishte, po prandaj them se sikur këta janë serioz se mendojnë se mund të tërhiqen nga marrëveshja do ta kishin bërë. Por unë mendoj se kjo është një periudhë akomodimi nga euforia elektorale në një ambient real politik. Dhe mendoj se incidentet e ngjashme në të ardhmen nuk do kemi. Në fakt duket edhe një diskordancë midis presidentes apo zgjedhur dhe ministres së jashtme, pra le të themi edhe të qeverisë, sepse ministra e jashtme e Maqedonisë së Veriut është shprehur që aktorët politik të kenë kujdes, pra duket sikur është përpjekur që të rregullojë këtë, le të themi kështu më thonjza, nxitim mbase të presidentes. Të qortojë të vetët, ta them. Po janë ministrinë e jashtme e drejton një shqiptar, i përfaqësuesi Bashkimit Demokratik për Integrim. Do thot